Presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić i thanjet e televizive kinez CGTN se Tajvani është territori Kinës dhe sa i takon në Kinës të vendosë se çfarë do të bëjmë me të. Tajvani është Kinë dhe varet prej jush se çka, kur dhe si do të veproni me të. Pik, tha Vučić. Kina trajton Tajvanin si territor të saj, ndërsa Tajvani është e vetën si shtet sovran. Vučić tha se politika e Serbisë është një Kinë dhe se do të vazhdojë të jetë kështu edhe në të ardhmen. Serbia llogarit në mbështetjen e Kinës në organizata dhe institucione ndërkombëtare në lidhje me mosnjohjen e Kosovës si shtet. Mbështetjen e presidentit serb Aleksandr Vučić ndaj pretendimeve të Kinës mbi Tajvanin si pjesë të territorit të saj, analistët europiane kanë parë si kërkesë mbështetje nga Kina për pretendimet e Serbisë ndaj Kosovës. Sigurisht kjo është pjesë e ekuacionit, ka thënë për Zërin e Amerikës analisti politik Bodo Weber, bashkëpunëtor i lartë i Këshillit të Politikave të Demokratizimit në Seli në Berlin. Për sa kohë që Vučić ka liri veprimi rreth Kosovës për shkak se perëndimi nuk është i vendosur për një marrëveshje përfundimtare gjithëpërfshirëse në dialogun që nga Bashkimi Evropian, duke përfshirë njëjen formale të Kosovës, Vučić do të vazhdojë ta përdor marrëdhënien e tij me Pekinin dhe Moskën për të ruajtur hapësirën e manovrimit, ka shtuar ai. Ndërsa analisti Florian Biper, drejtori i Qendrës për Studime Evropiane Juglindore në Universitetin e Gracit, ka thënë se deklarimi i Vučić nuk paraqet befasi dhe se qëndrimi ndaj Tajvanit ka kuptim për disa arsye. Së pari, a i tërheq në mënyrë të qartë një paralele ndërmjet Kosovës dhe Tajvanit. Nëse Kina pretendon Tajvanin, po ashtu dhe Serbia pretendon Kosovën dhe është e drejta e Serbisë ta rimarratë, natyrisht ka dallime të rëndësishme, por është e qartë se Vučić kishte në mendje Kosovën kur e bëri këtë deklaratë, tha Biper, duke nënvizuar se ai mbështetet në Kinën për krahjen e Serbisë rreth Kosovës. Presidenti serb paralajmëroi po ashtu vizitën e udhëheqësit kinez Xi Jinping gjatë këtij viti në Serbi, por pa thënë ndonjë datë të caktuar.